Dorina, përshëndetje. Si ka nisur ky vit akademik, çfarë ka ndodhur me studentët që janë paraqitur në auditore pa kryer vaksinën? Përshëndetje Esmeralda, pas 2 vitesh në fakt mësim online, sot studentët janë drejtuar auditoreve, ashtu si që të njoftuar edhe më herët nga Ministria Arsimit apo edhe nga rektorët e universiteteve, pra në ambientet e fakulteteve do të lejoheshin vetëm studentët e vaksinuar, ata me një dozë apo edhe me 2 dozë vaksine, studentët të cilët do të paraqisnin testin negativ të COVID-19, cita ata studentët cilët pra kishin një raport mjekësor për shkak se shëndeti tyre nuk u lejon pra bërjen e vaksinës, por sot në fakt në disa prej universiteteve ka ndodhur e kundërta, ka pasur studentë të cilët edhe pse nuk kanë patur pra një nga dokumentacionet e lartë përmendura, ato kanë arritur që të futen brenda ambienteve të universiteteve. Kështu që le të themi Esmeralda, ditën e sotme ka nisur pak zhurmshëm mësimi për studentët, por edhe ka pasur shumë paqartësi, pasi urdhri nga njëra anë pra kërkon këto dokumentacione për gjithë studentët, por nga ana tjetër vet universitetet e themi kanë marrë ndoshta vendime të pashprehura zyrtarisht që edhe studentët e pavaksinuar apo edhe ato pra pa testin negativ të COVID-19 arrin dhe të futen në auditore Esmeralda. Po ashtu ditën e sotme në fakt 10 studentë kanë protestuar pranë Ministrisë së Arsimit pikërisht pra për të hedhur poshtë urdhrin e Ministrisë së Arsimit pra ku caktohet që studentët e pavaksinuar dhe ata që nuk paraqesin testin negativ të COVID-19 nuk do të mund që të zhvillojnë më tej mësimin. Kanë qenë 10 studentë ata që janë mbledhur pranë Ministrisë së Arsimit për të kërkuar dhe për të protestuar, pra pikërisht për këtë arsye. Kështu që kjo është pak a shumë panorama Esmeralda pikërisht pra në ditën e parë të nisjes së mësimit për studentët. Ka ende paqartësi duke qenë se ditën e sotme pra një pjesë e studentëve janë lejuar që të futen në auditore dhe pa pasur dokumentacionet, por nuk dihet ende se si do të vijohet në ditët në vijim, nëse do të jetë po njëjtë ritëm le të themi apo do të ketë ndryshime të vendimeve. Ka ndonjë shifër zyrtare Dorina, sa është numri i studentëve që janë vaksinuar deri tani? Qoftë me njërën dozë apo me të dyja. Në total, në fakt, në gjithë Shqipërinë nuk ka një shifër, por vetëm në Universitetet e Tiranës, rektori ka bërë më herët pra me dije se rreth 50% e studentëve janë të vaksinuar. Ndërkohë që pjesa tjetër janë ende të pavaksinuar, në fakt në universitet janë të vendosur grupet e vaksinimit nga ku studentët mund të vaksinohen, por duhet themi Esmeralda se një pjesë e konsiderueshme e studentëve janë të pavendosur për bërjen e vaksinës. Paçka se ka dhe nga ata student që do doni ta bëni vaksinën, por nga ana tjetër fakti që është me detyrim le të themi hyrja në auditore i bën ata që të mos e marrin këtë vendim pra që të bëjnë vaksinën, por le të themi të revoltohen dhe të shprehin kështu pak nëjësinë e tyre. E vërtetë Esmeralda, ashtu siç ka treguar në fakt dhe historia, shpirti studentit del në të tilla raste. Mirë Dorina, faleminderit për këtë raportim.